Unë e pot, unë ku e morë ti, tha 700, se gjithmonë Beckham e ka pas 700. Jam konë fan si tina, si fëmijë thosha 700 perfekt. Po dhe unë me treshin 9000. Klodi zgjedhi inteligent. A di pse? Sepse thot ma mirë ti fitoj shtu sa në finale. Sa të kishin hup këtë part, kishte thonë të kish morë unë këtë për veti. Kështu ja rrok, logjik o shumë i fort. Në emocion o shumë i dobt. Vallaj është shumë inteligent. Shumë. Po në emociona nuk e ka vetën kontroll hiç. Më çudit këtë djalë. As saj din das, as din shmajt, as din djath, as... Ky ko që me këcy tre dasme, masanej as këthen as njënën. Jo bre bu, po është thjesht i ndishëm. Po i ndishëm, na kena posh mëti, se kena kuptu mëti. Po, s'do më thonë, kur ti je i ndishëm, mos më konë dhe i vendosët. Ky so Mother Teresa, këtu marrë neve më nashnosh. Jo, dhe i tha... Mother Teresa, a? I ka thonë edhe motra vetë si terapeut i kërkuj. Ane, kur ti, më falë, ti ki kalu senet ma të vështira se mundet me jetu dikush, e tash, na e normal pak mundet një mu, mundet me ndimu pak, një shti, ama s'mundet e me më thonë mu, i kam nej gati emocionalisht kur ka qenë mas keq ti. Për mua? Po. Po e ka shumë mirë. Po, rregull, po hajtë mos kish qenë qaj, s'kish i mujti vetë mu qu? Ludo, u vrejt shumë mirë për një me kam, normal që isha qu, që kur të... Unë jam hi këtu mrena vetëm, okej? Në fillim, senat që i kum pas, javën e parë jam kun vetëm. Masanej jam lidh me Londrimin edhe... Masanej me Klodin, se me Londrimin jam lidh e parë. Edhe... Nuk e di burr, për një me po mërzit fakti që nuk, diqysh pasha zotin nuk konë shumë andra jeme më gëzu tret bashkë në finale. Edhe ju qështu. Jo, gëzo, ore, por si gëzo. Po. Kur jam shpall finaliste, diqysh, për një me, jam, nuk e di, jam, ju po thuni që jau kum kthy shpine, amo të betona që veç më ka shku menja, thesha, o zot, a din diqysh, ja nisë që jo e keni qu në finale, jo, une edhe, ju po thuni, Nashti që kjo munet mu keq kuptu, po për një me e kthej mendën edhe gjithmonë e lypi fajin të vetja, nuk e lypi kur fajin të dikush tjetër, se unë e du me punu me vete, nuk mundona me ndryshu tjerët, mundona me ndryshu vetën. Edhe që ato momente kur unë jau nisha juve llafet, edhe Londrimit që e pava që u dëshpru, edhe Klodit i thash s'po du mu gëzu se po m'vjen keq prej Londrimit. Masanej, tha Londrimi s'kom ju kursy mu as njani, kom me bo luft me krejt. Diqysh që ajo mu më lanë me nënkuptu që kë penin vetën, diqysh thu se une a din kum bo diçka me qëllim, edhe masanej jom di keq edhe jom largu prej krejtve, jo veç prej tynve, po prej krejtve, se s'kum desh diqysh mu ka duk si unfair pse mu gëzu une, kur këta nuk kanë arsye pse mu gëzu. Edhe të betona që as edhe një qëllim nuk e kom pas, përveç se mu gëzu tret në finale bashkë. Edhe ndodhi qaj debat, ndodhen qëto sene. Avantazh, avantazh ja ka qenë sy të treve. Gabimi jam edhe... Pse gabimi shku? Ha? Ku gabimi jetë? Po, gabimi jam është që për një me nuk... S'po di që me ta spjegu, kur je shumë emocione edhe nuk të punon truni kthjellt, okej? Edhe në debatin me do që nëse se kisha pas krisjen që nej, e kisha kalu shumë ma bukur, se qështu që e kum kalu, e kisha kalu shumë ma fort. Amo, jom kone mushnja emocionalisht, Po të tha, amo, unë kam thonë që në herë dhe nashta ke kuptu. Në jetë, sidomos në jetë, kur je shumë emocionalisht e shef me sy emocione, do më thonë me sy emocion, e shef një situatë, edhe këto ndryshe se kur je logjik, racional. Unë të kam thonë, logjika juve treves, ma ka rrok pri fillimit, pavarësisht se ju kam pasur lojtar të fort. Thosha, qysh o e mundshme, këta mu konë qaq krenor me treshin për sheshin, tu konë me dije, se veç njani du të me fitu, unë e çuditsha, po në rregull. Ludo, në trunin tem, na ishim shku deri në finale, a din qysh është puna, na jena konë tre shok, edhe jena halo, edhe na tre që të Ja, ka ndryshu raporti tash. E kena lidhë shoqnin. E kena lidhë shoqnin. Po detyra jeme është me kërku falje ku kum lënë hapësirë për me kërku falje. Ajo është detyra jeme. A që na jena shok, unë nuk dyshoj në asnjënin, as besoj që ata dyshojnë që unë deri tash nuk jem kun shok, që e thanë edhe vetë. Po. Edhe ti veç se në botën teme na jena kun tre shok, që janë kun janë lidhë qëto mrena, pa asnjë interes lojës edhe nuk kam bo lojë bashkë. Nuk kena bo strategjia bashkë, nuk i kena thonë një një tjetrit çka me bo e qysh me bo. Gjaja që mu në qëtë shoqni, për një me më ka bo mirë shumë, edhe një gjo që unë në ashtë i këtu mrena kum përfitu shumë, po një gjo që edhe këta dy kanë mujtë me përfitu është në raste që unë për një me nuk jam konë mirë, Ludo, se ti po thu s'ka logjike, ka logjike, se kur si je mirë, edhe e ki dikon që të përqaf, edhe të jep dashni, edhe të forcon, normal që i përballon do sene shumë ma Po, në rregull. se me kun komplet vetëm, okej? Në rregull. Edhe që ajo u kun gjaja që unë e kum për një me që ajo që kjo shoqni mu ma ka sjell edhe kum thonë gjithë tim ki thonë jo unë ju kum thonë e vetmja gjë që unë kisha mujt mi shfrytzu këta dy është për emocionet e bukura që mi sjellin. Edhe realisht që ajo u kon se Po nuk jam, nuk e unë, shoh veten që kum marrë naj sen tjetër pe. Unë nuk jam. Si cili këtu e ka energjinë, edhe unë Benitën e shisha ndryshe si ti. E kisha qef me po mirë, e kam pas qef me po në finale, por nuk e kam harru veten. Këtu e kanë harru lojtarët veten, kishin tu të nejtë gati ty. S'kan depërtu, s'kan mendimin se kanë dhonë, edhe ti nashta e ki harru veten ti nejtë gati do dove. Unë qëtu të po tham, nuk ka logjike. Edhe në botën teme, Ludo, Botën tënde. na ishim shku në finale, tret, edhe une, për qef, une për veti, nuk e kum ni veten kur detyru me mu kap me njanin ose me tjetrin, për me dal mi njanin ose mi tjetrin. Sepse unë mendoj që na tre si individa në debate me tjerët, kena tregu mjaftueshëm për njëni tjetrin që me kriju publiku një mendim për njanin ose tjetrin. Po, veç mos harro se kur i ki pas ti këta dy për mas, kur e din tash ti unë i kam dy lojtar për mas, se mbrojnë mu non-stop, ta dhoj një kompliment, bravo që ja thot që të fjalë, nesi të thuja qëta, nesi qëta, ajo dimon Kur nuk shumë. më kanë thonë, ajo kun... Po jo, jeni kon, ti po thosh strategjisë keni pas bashkë, amo jo tre keni funksionu si një. Kur nuk më kanë mësu çka me fol, as unë kur nuk i kam mësu çka me fol. Inteligjencën e kena pas mjaftueshëm. Amo funksionu keni tre si një pjesë debate këta non-stop për mas teje janë gjujtë. Qose si të Labi, si me Benitën, si me mu, si me Albën, nuk jam, ajo në rregull, por unë te jo tre nuk kam pa lojë, do më thonë, me kuptu publika se ej, këta tre janë bashk, por si cili e ka qëllimin me fitu çmimin vet. Ajo të ju tre nuk ka ndodhë, se jeni konë qatë shumë tafër. Edhe ju jeni të njohur për treshin për sheshin, do më thonë tre. E ju një. E ku ka ndodhë që ajo avantazha, se ka sjell Benita mu, Klodin, e kë ty edhe ty, ky Londrimi, ty edhe Hygin edhe këta, atëni këtin mi ka ra zhetoni, edhe kanë kuptu ku kush ka i pas mi bo vetës. Na është edhe ty të ka ra që aty zhetoni, e ki kuptu se O, unë thjesht jam di keq, Çka? se ma keni pikën kry, që për një me, une, që mas pari që une i pasna shfrytzu këta dy, që këta dy më pas kanë që mu në finale, mu thjesht më pat pikën kry që Ne, finale këta. une nuk kum desht mu gëzu, une kum desht mu gëzu në momentit që tret jena në finale. Okej, hajde ti po gëzosh i tretin në finale. Në rregull? Po dhe po gëzuna, po normal që mërzitna se s'është rasti mu gëzu tret bashkë. Okej. Një Bravo. gjë që Ane, na ju një shpjegoni tret jam finale. shumë fajtë Edhe për këtë pjesë. pe fitoj ka Eliona. Mendon ti se Londrime dhe Klodi, kur ishin qu nesrit mas fitus, mas ti se ki çmimin, se ishin konë të lumtur? Ti apo thu që jena dhe në këtë pikë fitus krejt. Unë po tham, që se te kishin fitu çmimin, na kishmi dalë për Big Brother, edhe këta kishin reflektu lojën prej fillimit të në mbarem edhe i kishin hi një herë në mendime se pse çka. Këta që shka po tham, me vite se ja kishin falë vetë vetës, kishin thonë, çfar budall të kukum kanë, edhe mire pasa pas ludo. Në fund ditës, kur je të luftu për një çmim, një person, ti ki drejt qëto mi bo, se neve na njerëzin, edhe unë kam nejt me Benitën, kam me Marditin, me Edin, me ata, me këta, me këta. Por fund ditës, gjithmonë e kam ditë se, ej, unë e kam qëllimet e mia, këta i kanë qëllimet e veta, secili ka qëllimet e veta. Te ju tre, unë se kuptojsha, vëlla, çfarë qëllimi keni ju? A jeni të ditë ku jeni? A jeni të ditë çka jeni të bë? A jo? Jo thash jeni të klena me ki pyetje, ju tutët, treshit për sheshi. Po qysh mi ju tut kur jo njani mundet me fitu? E, çka ka ndodhë këto? Reagimi i Londrimit edhe Klodit. Është në, veç sa është në Big Brother, se ka ndodhë pjesë puna që asaj avantazhës, se njëjtin reagim e kishin pas, kur ish kry Big Brother, kishin thonë, o, far budall çka i banë në vetës. Por, ti kishin kalu ma mirë, edhe ishi cilësu edhe si kishi po, nashta kishi shkru në herë me ta në Instagram, edhe ti kishi shkru rrugën tonë, atë këta rrugën tonë. Por, rrugën e vetë. Por, beto, kjo kish ndodhë edhe masandej. Veç se jo publikisht. Edhe një pytje, a mënon ti që nëse njani, do me thonë nëse Londrimi ose Klodi ishin shku të partë në finale, i kishi pas të njëjtat menime, do me thonë, nëse shku Londrimi në finale, a mënon ti që ju banorët nuk e kishi gjithë prap gabimin mu qu me thonë Klodit edhe Elionës që na e kena qu në finale? Ja. Apo ndodhi veç me mu? Ja, të kish, a dhe qka, të kish shku Londrimi në finale, unë e kisha prit që po reagonit edhe Klodi, si lojtar se jam, edhe isha çudit me reagimin e juaj, që ose jo ishi knoq atë shumë për Londrimin, kisha thonë, më falë, këta dy të kejnë në të kokën, po lojtar të kokën. Reagimi Londrimit edhe Klodit, mu nuk më doket gabim, se tash ti pi vjen i noti, mu të reagimit tim me pum pengon diçka, për e kuptoj se sa real të ka konë që kjo shoqni. So, nashta ti shi gëzu. Pra po bjen fjallë që jena konë real. Jo. Jo. Po thu që reagimi të kalon me nën kuptu se sa real. Po, reagimi të më kalon me kuptu se shoqnia juj ka qenë real nashta si shok, por fund ditët si cili ka pos interesin e vetë këto. Ti ki pos interesin me një vetën mirë, Londrimin nashta Klode ka pos vetën, afër ti e ka po vetën se nashta ma i sigur në lojë, nuk e di. Londrimi kënjena ka thonë me Elionën, unë nashta ka ma shumë spotlight, o nuk e di, por mos harro, unë nuk rri një teme me një person ku nuk kam një par interesi, ki interes të mirë, ki interes, po pa interes rrin. Interesi të me të lidhë janë bisedat që i Qashtu, po dhe jo interes. Po të kuptimit që e keni Qashtu. Është mosha që nashtë dej dikun përputhet, janë që tu sene, po që tu sene janë në çdo shoqni që po thuti. Po në rregull, po ti nuk rrin sot me dikan pa interes. Ti unë thash, shok që e kam të Zvicër, unë rri për interes, se njëri më shtin me kesh, tjetri o humorist, tjetri ban hajgare, tjetri më duket për ku dal me ta në për restoranta, kaloj mirë. Do më thonë, ti nuk rrin sot dikan pa një interes, po ku interes të bardh, ki interes zi, ki interes tron, ki interes me shfrizu. Unë s'po di çfarë interesi keni pas ju, po në fund ditës unë e kam kuptu. Si cili e ka interesin e vetë. Si cili këtu e ka interesin e vetë. Po vjen keq. Por, se i ka ra këtin vezhetoni, i ka ra, nashta pak vonë, nashta pak herë, në finale kanë shku. Ti, a di çka, ti nuk duhesh mo me një vetën keq, se tu tret janë finale. Do më thonë, dashur. O, vlla, reagimi jam kur ne kum kuptu që këta dy janë në finale, len shumë e nën kuptu, unë e tepër jam gëzu, se që aty mu ka hek. Do thotë dashuria edhe mu ka hek që ajo akuz që mu ka bo që unë jam pas ta marrë vendin ose unë i kum shfrytzu, se unë e kum nal veten në momentin që në moment unë po flas për fjalë që i kanë fol banorët. S'mun është të mja morë, kur kuna venin? Në momentin që. S'mun është ajo gabim jesë, mendimi. S'jam dakord me ty. Ti s'ja ki morë këtë në finalen, por se kanë drejt banorët, e push, kam thanë bre kush kova në finale? Jo. Shkam thanë mu? Lutem kontrolloje mikrofonin. Nita, ti se ki meritu, ti ki pos fat, ajtë tjeti. Kjo janë provokime. Këto në rregull, ti mos prit pi banorëve se thonë bravo Eliona, ti e ki meritu. Si cili ka mendimin e vet. Po, a mos e këta dy i ka ra zhetoni. E kanë me drejt. Klodi, kujdes mikrofonin. Sepse këta kanë kujtu edhe ti ki kujtu se jo tre keni me shku barabart në finale. Edhe në finale masanena ti fiton ose Klodi ose Londrimi, edhe masanena nuk shifni mo, në rregull, se kupton bota. Por se jo, ka ashtu nuk e kina menu asnjë, s'besoj. Po është logjiko o Elion. O Ludo, ti po thu, ti po fol me logjikën tënde, po tash çdo njeri e ka logjikën e vet. Hajde pe ves me Klodin. Klod, të lutna poshtë Zotën fol drejt. Jo tre shkoni barbar në film. Ku ki? Atë. Tre janë finale. Pe fitoj ka Londrimi. Ti, si Eliona, i shikëzu qatë shumë. Se i hupe tana ato pare dhe hupe finalen? Burr, normal që isha Fol drejt. dëshpru edhe isha mërzit për veten teme që si kum fitu paret, po normal që edhe isha gëzu që e ka fitu dikush që e meriton, se Lëndrimi e meriton. Edhe mu nuk më ndryshon mendime, qysh pjo ndryshon. Okej, që po të veson e ty? Mu nuk më ndryshon mendimi për dikon për një rast caktum ose për një gjo. Se Ty për mu të ka pas ndryshuar la pa pas rast. E, që e Lion, a po të beson e diçka? Edhe unë po ves. Kishin shku ju tre pa qatë avantazh, pa kursen drejt në finale, edhe Eliona ose Londrimi e kish fitu. Unë e kisha thirr Klodin në telefon mas Big Brothers. Qysh e njoh Klodin, këtina i kisha shumë i natës se s'ka fitu ke. Po normal se problemi jem, unë ta kam thonë, tu fokusu të raportet njerëzore, e ndo raste kam harru lojën. Qa ashtu? Po është fakt mëre? Po, a i kish ra pishmonit? Normal. Ti nuk je lojtar që ose ti ja jep dikuj çmimi do vlla. Po, si këshyri kërkam ftyrë Kjo du me botë fitu. nuk ndodh kun. Jam këto për Ai paret. Ronaldo i ka lojtar të keq shok edhe kur s'jep gol vetë edhe me fitu 7-0, Edhe, di çka? tranohet 3 javë s'vjen veti. Nëse ti e këshyr dikan për raportin njerëzor, edhe ajo e ban totalisht transparent me ty, prapë se prapë ma pak. Po nëse ti e këshyr dikan për raport njerëzor, ai tjetri s'ta këshyr për raport njerëzor, po të këshyr për raport lojtar, atëherë gjërat ndryshojnë. Dhe, unë e Ti mendon Klod që unë të kom këshyr si raport lojtar? Që do gjana i kish shfrytzu, i kish shfrytzu. E cila gjana i kom shfrytzu? Tash jeni në bisedë me Ludën, kur t'jetë momenti flasim. Jo, po më intereson për derisa Okej, po jep që tash s'po duane me fol. Po fole. Okej, thash një gjë, do më shti me zërë kur me fol kur Edhe du. tash trova një pyetje. Okej, s'du me të përgjigj tash. Unë veç e pyetja që të pyetjes, s'kena nevojë na me këta me involvu në temë tonë, por ky për mua budalla më i madh nëse mas Big Brothers kem thirr telefon, thot a Ludo sa jam gëzu për Elionën që një javë s'jam të flet. O burr, Çfarë lojtari je ti, vlla? asnjani, asnjani. Po për kurrë vllavin nuk ka tem edhe thënë- isham kish ardhë nati. Asnjani kur nuk ka Edhe isha gëzu thënë- normal se vllavi, po mos bëj. Asnjani prej treve kur nuk ka thonë, jo s'du me fitu. A ka thonë ai kush, ndonjëherë? Qysh si s'dush me fitu, më fal? Kërkush nuk e ka mohu faktin Sa të që do mira. me fitu. Edhe ne po tham, dallimi, Sa të bukura që- reagimi i këtynve dëve, është në Big Brother e shojnë publika, jashtë kishin reagu të njajtën, o Elion, është logjike. Më fal, po nëse çfarë reagimi nëse unë shoh ftofësi prej saj? Po tham, jo, qofse, Aksion, reaksion. po amo qofse ti, Klodi, të lutem kontrolloje mikrofonin. Ky nashta ish gëzu ma shumë ti se ki fitu ose Ludo, kish thonë, ma mirë Eliona se Ludo, por nuk besoj se ja kish fal vetvetes gabimet se i ka bo. As ti as unë as kurkush hiç. Se s'ka logjike. Unë kam qef jetën me po kanjëherë logjik, jo emocionale. Logjik. Yes. Si Çfarë pas problemi? Si pas logjikës. Se do mi po Se, qashtu. si pas logjikës, edhe ty duhet me të ardhë nati me fitu këta finalen. E, çmimin, jo finalen. Mos tani jeni nati. Ti gëzu se kanë shku në finale, ata jam 100% i sigurt. Po, normal se Unë jam ta pash dje reaksionin. Por mos thuj se gëzona këta me fitu çmimin e joni jo. O burr nuk e thash, kur e thash? Jo, s'po tham se ti po thosh. Po ani pra, po mos e thuj se Nuk e di se ti. Hajde. Po dhe këta se thojnë. Gjithë se cili gëzohet për veten e vet. Qa ashtu? Si cili? Ai është budallak kur dikush thot ju, po E, që po- edhe gëzohesh për tjetrin që mundohesh mu fokusu të gjanat pozitive edhe mundohesh mu gëzu edhe për dikon tjetër edhe ajo është forcë, se nuk bën veç me punu me inat. Tash ti, zane që ti pe hup çmimin, unë po ta fitoj, për shembull, unë Po. pe fitoj, unë po jam kryem kry me ty. Po? Dal fitu se unë, a nuk ma zgati mu dorë? Ta zgati dora, më normal se vjen i nati. Po të vjen i nati, Unë normal. njeri jam. Po edhe një pjesë e jotë ja gëzohet. Kur dikush e fiton që e Gop, meriton. gop, gop, gop. Unë që ko Lodrimi edhe, që ko Lodrimi edhe Klodi. Unë gjithmonë kam thonë, për 4-5 lojtarë se fitojnë, nuk mërzitna. Nuk mërzitna. Më vjen i nati, po pajtona. Po. Po me pas fitu dikush se se kisha prit kur, me të vërtetë isha çudi. Inshallah fiton një që ka dhënë gjithçka. Qa ashtu? Por na po folmi, edhe njerë, reagimi tinve, si para, si në Big Brother, si mas Big Brother shkon drejt. Unë e vit që thash, me fitu ti nesër çmimin, me pas thirr mu Londrimin telefon mas Big Brothers, besoj se s'm kishte Londrimin, thonë, Tepër. a ma Ludo që një javë jam gëzu për Elionën, se ka fitu. Cigare. Njajti reagimi shkon. Po veç këtu në publik, sepse avantazha e prishi, do më thonë, ja u qeli sytë edhe këtinve edhe krejtve. Që ata të thonë ti, mos e bëfaso për reagimin e tinve, se full ditës ky del lojtari më i dobët i historisë Big Brother më thonë, ja lash çmimin Jo, një unë personit nuk kam, se jam unë kon shumë shok me ta. Gabimi jam është me A je dakord? mi marr krejt Kjo s'mundet e që kjo është që unë mendoj që Të lutem kontrolloje në atë rast mu më ka mungu kuptimi. kundrejt tynve. Jo, ty të ka hupa, din shka, me të vërtet. Jo, Më falë, se po tham, të ka hup pak logjika me kuptu se shka Big Brother. Na si na të kukush... Edhe ajo, jo se unë a din qysh, unë për një me jo mundu me spjegu, po s'kum dit as qysh me gjithë fjalët e duhura, që për një me është një loj edhe është për një me shumë okej prej tynve me këqyr vetë. A di shka që doshte me thonë? Amo që unë prej gjajës që jam prek, u kun veç fakti që diqysh u qun, u qu krejt shpia, jo, ti, jo, këta të kanë qu të finale, të Po jo psikologjia. Këta të kanë qu të finale. Po jo psikologjia. Edhe ajo është, po, po shumë mirë keni bu, ma kjo. Na s'kena informacione nga jashtë. Keni arrit me qëllim. Edhe fakti që për një me nuk e kum lonë vetën mu gëzu qaq sa kum desht nashti mu gëzu, për faktin që vlla, unë e kum desht mu gëzu tretën finale, me di që shkum tretën finale, dhe për mu, unë e ta thash edhe ma herët, për mu nuk u kon kur qëllimi me fitu Londrimin ose me fitu Klodin, se nuk e kum pat arsyeshme, se mendoj që në debate me tjertë kum mujtë me kallzu mjaftushëm. Unë, na ta kena vlerësu, si në rrëfim se thash, Ku kush s'ka thonë ti nuk e ke meritu finalen? A ka thonë kush? As nuk tham. Por, se këta kanë drejt me liftu, e me reagu që ashtu nashta kisha reagu në ndryshe, ose kisha reagu në... S'guxoj tash me fol që po. Co s'guxoj me të pengu ty? Se kërkush s'ka në mblesu po, bile. Ti nuk je kun as në bisedë për me mujtë me po, ditë. Po s'ka lidhje se di shumë mirë se në që i ke thonë se i the edhe mra miliona të lutna. Nëse je interesu Se je, je munu me qitë veten si të në vlerësu me pat në vlerësu kush. Na përkundrazi t'kemi vlerësu. Unë e tham, përkundrazi, ah. unë e kum thonë që nuk u kun okej prej meje, prej anës teme mos me kallzu kuptimin atë gjo, një shoqe e mirë nuk e bën atë gjo, i kum marrë sendet shumë personale edhe i kum kthy shumë në veti, jo ti, ti po thu egoiste, Klodi, po unë nuk e shoh Besom që është egoizëm. Dush me kuptu definimin e fjalës egoizëm, atëherë kupton më shumë. Ani ma spjegon pak pse unë jo, egoiste. Nuri, që të kam thonë? Se ti gjithmonë ke këshyrë vetën e para. Sjellja jote dhe të sjellja jote dhe kur kur çdo gjë më çdo situatë ke këshyrë vetën e para. Për çka more këshyrë vetën për para që shumë gjana e jo. Unë e kam një gabim në trunin tem që unë për një me edhe që ajo ty po të lë me nënkuptu që unë jam egoiste, përkundrazi unë mendoj që bash ti mundesh me di që s'jam egoiste, ta kum thonë edhe shumë mirë që që i vetmi, i vetmi kundërshtari jemi, është truni jem, në cilin unë për një me i marrë se Po, dhe na jemi njëjtë, Eliona, nuk je vetëm ti që lufton me emocione, me tru, me histori, me gjithçka, të lutem. Secili prej nesh këtu ka luftën e vet. Po, edhe nuk e Se ti gjithmonë, si që fillon një debat, po mban mu ndi keq, po mban mu ndi keq, e ti po thu kështu, e ti po thu kështu. No, unë e kum thonë, unë e kum thonë edhe, edhe vazhdoj tu e thonë që unë Në momentin që thonë po më bën mu ndi keq, mu më bën mu ndi keq fakti që unë jam tu e bo mu ndi keq dikon. Në unë nuk jam hi këtu me bo dikon mu ndi keq. Po do të me i lanë bre këto po më ban mu ndi keq, po më ban mu ndi keq. Po po la, pra po ti ma përmene, se unë nuk pe thom mu. Po ti ma ke thonë mu një muj e gjysë. Nuk është detyra Klodit. Ka akuzu mu për lojë. Nuk është detyra, detyra Klodit. Ti kur e nin veten keq ky non stop me t'ardh me të nejt gati. Normal që s'është detyra. Ama Klodi e ka ba edhe në të njëjtën kohë tu e ba, u akuzu prej saj që Klodi tu ba lojë. E ka vlerësu. Më fal. Që kjo jotja tesha e ke kthy? Por edhe juve dyve se ju ka ra zhetoni mas kur u sjell kjo finale dhe këtu, është normal se ju kish ra zhetoni nashta edhe kur ish kry Big Brother, kështu tash ju ka ra zhetoni sikur para Big Brother, do me thonë çdo sen ndodh për një arsye. Shyqyr që ndodhin. E, du të me kuptu, nuk do me thonë se s'ta ka, kur kush tu mrena s'ka thonë nuk e ke meritu finalen, nuk e kam një asnjë litar. Edhe Benita se të ka pas, rival të ka thonë po e ka meritu. Ka përgëzu. Por normal se thot, këta e kanë çu në finale, se ka që me provoku. është lojtare, din me provoku. Ti u prekshi. Po, që, a di që se kupton jo, që ta kur thojnë njerëz këta e kanë çu në finale, shumë mirë e mora një shembull. Londrim, të lutem kontrolloje mikrofonin. Sa ndikon suporti emocional në këtë shtëpi, edhe e mora Londrim, të lutem kontrolloje mikrofonin. Londrim, të lutem kontrolloje mikrofonin. O Londrim kena njëjta gjinse. Unë thash, a kujtohet Eliona në rastin me mu që shu kanë, kur s'kena fol. Normal që Eliona e kish përballu, po nashta a kish dal njaj që shka dal. Ajo është, ajo është një mëri që unë Që unë as nuk po du me cek, po mu për një mem ka prek pa. Realisht prej momentit që thu shok fake e hek. Ajo pjesa që e thash po, e bone viktimizim, e bone viktimizim. Yes. Total. Kur unë thjesht kështu i shpreh, do me thonë, qysh po nina unë edhe që është shumë normale një person mu gëzu, normal që një person nuk mundet mu gëzu për tjetrin nëse dy t'jeni tu, është, është instinkt, është njerëzore, logjike, çdo aspekt Jo, valla, me pas gëzu ti ma shumë për ta se për vete, ma mirë me pas shu Ti çam ki bo ti kur kom thonë... që në shpi. No, çam ki bo ti kur të kom thonë, unë e ty që unë menej që Eliona ka me, ka me e, shku në finale. Unë thash Klod ti... Qas, jo, qas më ka thonë. Ti je lojtari dob, ta din ti kështu, edhe pse e kom ditë, po normal që shpresat, dejt merret vendimi, kur nuk i dihet. Edhe okej, unë pasha zotin, u gëzova edhe për Elionën, ajo s'vjen shpresë në qatë grup, për kënd tjetër mu gëzune. Ama ndoshta në qatë Po. moment e ke kuptu që, wait a minute, shumë po gëzohem për Elionën që ka shku, po unë ku jam, unë ku qëndroj, pse nuk jam unë aty, pse nuk i kam një mu vetës me ken aty? Ashtu. Këto janë pyetjet logjikshme. Si. E në atë moment, nëse personi tjetër E gabimi i ngel jam- hatri se ti e ban këtë gjë, atë ti si e kanë E shoqe ju veç mirë. një sekond, Jo e, na. që unë po tham, unë jam ka ju tham shumë mirë, edhe ju ndo që me kuptu, ose mos do që me kuptu, është shumë okej, që qëto në këtë rast, unë jam kun ju shoqe e mirë, se për një me është duft me tregu ma shumë kuptim. Edhe ama une, në qatë moment, e ku marrë si, mas pari jam ndiku prej fjalëve që i kum një qëto mrena, se ju realisht Lëndrimi nuk u drejtu as edhe njëherë me thonë, ti se ki meritu, ose une të kum Amo, që to muhabete me spotlight e me sene normal që më kanë më kanë lënë me nën kuptu, okej, na është për një me Lëndrimi o ka mënon që për një me ja ku marr, ja ku marr spotlightin Jo, e çka po spotlightin di unë. s'mund ma marrë kurkush, e para. Edhe Po që mundën me përfitu tjerë kur e ki spotlightin, po, se nëse unë e kam spotlightin, që, që shembull jam esha edhe Hygertës, nëse unë e kam spotlightin, te kjo më qendra vëmendjes në qëtë shtëpi, edhe pjanisi me bo debat me London, unë nështë tani i miri, po dhe ky e ka spotlightin si dhe Normal, more. Se na të bo debat, ai ai të kuptu, është shumë Spotlighti, këtina i ka morë shumë energji. No, amo që unë se E ka ma shumë shfrytzu nuk shumë. kisha disht, jo, e për atë pjesë unë jam Spotlightin e shumë, tina. S'po tham ti, se ti konë ma ofër shoqni, po për Unë atë kë kemi pjesë prej që ditës parë, vlla. 70% lojtarët. unë që aty isha. a nice, Ludo? Që tjerët e kanë shfrytzuar, unë e di Këtë shumë mirë. kunto, Këtë kunto, veç këtu, ama s'po di ashtu që me zë shtu këtu. gjinës janë qunto, Po, No, no, nice. I kam, Lëndrimi i kam Ja, me të të lirë ka. njëjta. Provoj herë me Adidas? edhe me Adidas du të më Që në fund ditës, nja duhet me dit, veç logjik rrokës, si të cilit duhet me liftu për çmimin. Qatë këta dy, që se ty ta dhënë çmimin, këta kanë me dalë histori, njerëzit ma të pat aftit që ka pas Big Brother. Po vjen keq. Që se këta dy, me këtë kapacitet, ta dhënë ty çmimin me gjithë zemër, për mu unë kam i kesh ma shumë këta dy në intervju as aty. Më të betohem, zot. Ë, Tash unë sinqerisht Ludo, tonë që jena në finale, besoj që sa kena dhënë unë dhe Lundrimi s'ka dhënë kërkush. Jo, jo, kam dhënë, kam Mendimi dhënë. jem. Edhe unë kam dhënë, boll, boll, por pes, S'po them që s'ke dhënë. kam dhënë. Po, Po veç që mos harro se unë ditë për ditë performancë kam pas. ky prapë se pa mendimi jem Ludo. Po, po, Vallai, edhe për mendimin tem edhe unë kum jep shumë. E, atë një Sa se unë dhe të lufton. Lundrimi ju. Që, Unë e kom thonë një sen. Në kuadër të lojës, ju. Anglisht din. po, o vlla, unë nuk jam hiç të Even marra at si my lojtare, lowest, edhe prapë kum po jap tham. shumë ma shumë se Nëse sa unë do e at vlerësona, their best. vlerësona për Beson. çka që jam. Kujtë kjo pjesë. Ju That's për true. lojë. Very well, very well done. Surprise, që ka shku surprise në finale. Se si beson ala as vet. Very... Ti shkon moti me çun Pjata finale jashtë, zemër. Brenda, i kam sistemu, është Ani, adre, kukull tani. adrenalini, adrenalini. Ha? Adrenalini. Jo, ma, ja pa e, mund na vinë njerëz, ku do të Zemër presim, kam, në pislik, zemër. e di si Faleminderit është shumë. prap living, zhurë. Po bëm vlerësoj. vetëm prerja, Po, se në- këto nuk qetësohemi janë të që- për gjonë. E vlerësoj. Se vdisha. Po dhe hygi si hygi tash se ka shku në finale me thonë hajt se unë e hupa pjalamsh, jo, ma kjo do të me liftu, si cili do, del, a ditë qysh del ti si lojtar në finale mos me thonë gaz. Ti do me thonë se je lojtari më i dobti në histori të Big Brother, së lit, Me cowboy ka i shkon, Nuk okej. i tu luftu për çmim. Më fal. Këta dy unë i kuptoj, ty të kuptoj, Hygën e kuptoj, vetën e kuptoj. Por qofse jo tre kujtoni se jo tre tash ti mu çu mirë, au, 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 këtë keshin Po me ju. ti, a e kupton që unë shumë Sta ki mirë prej që ti, po s'shkon. po më kuptoj që po ma shumë vlerë për mu ka me më kuptu në këtë rast këta dy si ti. Këta Po, sot ma unë du me majtë qëndrim. Po, Po, është shumë qenë okej qëndrimi, po unë thjesht edhe e kum kërku edhe dje, thjesht kisha pas qef për një me, me pas një sqarim me dytë. Edhe unë jam shumë okej m'ja pranu kritikat edhe mi menu senet që ju mi thuni. Se unë që jam pa gabim kur nuk e menoj. Që dje për një me nuk jam kun right, nuk jam kun. A ti çka thash Okej? Hygi? Dje Edhe për mu, që realisht sinqerisht ta them, i kum menu, A i di çka kum thash? menu do sene, i kum menu. Avantazha, tha që ja ka qelë sy këtyre dyve, thash, veç mos kujto. Ti shkruj Big Brother, kjo kish fitu, ish mi taku unë, ti edhe Klodi edhe Lundrimi. Thash, a mendon si këta kanë me thonë, wow, sa jena gëzu për Elionën, e kina arrit maksim. Gjithë se cili ka ardhë për vetën Po e si vet. cilit qëto Po, sa Kjo është problemi që ka herë e harron. Ti s'do, ky Gjithë se tre cili mos kish rënë Po veti. sakrifikon për vetën e vet. Qa ashtu? Qëta se të marrë të ti? Reagimi ti në si ishtu mrena dhe jashtë të shkoni njajtë. Një gja që e kena harru na, që s'kena hi këtu për shoqni, po kena hi për çmim. Jo, ki drejt, qëre. Unë e kam pas që këtu më me No, no, ti krijon raport, o Ludo, qëllimi primar. Raport do krijosh, Raportet krijohen pa të sekondare. Po. Qëllimi primar është të marrë këtu për çmim. Qashtu. Problemi është që tu pas ndishmëri e do gjana, unë për veti po të flas, i kam qu raportet në, në rresht parë, e i kam lanë nështë qëllimin në rresht dytë në do raste. E kjo është gabim shumë i madh. E, unë veç i thash, unë i thash veç Elionës, thash, o Elion, reagimi tinve, veç u po mrena, se jashtë i shkon ashtë edhe 10 herë ma ndryshe. Mos kujto se këta ishin gëzu Ja, për ty. valla unë e njëjtë, Ludo. Si me pa ken jashtë si mrena. Qashtu? E kam se ti ardhë, i për kam mu nuk jeni pas tarë qofse ti gëzosh për hygin, o vlla. Unë gëzona për hygin, mas të shkoj për vetë. Po pse e dojnë njerëzit Hygi? A e të kuptu? Hygi. Pse, pse e dojnë këtë Ronaldon edhe Messin? Se janë vllajna qarë. Me fitu Messi, Ronaldo një vjetë s'bjen veti, o vlla. Ku e fitoj Messi World Cupin, a s'bjekin veti. Mira, ata s'janë shok. Po s'janë shok, bravo. Po edhe shok, okej. A ki lojtar se janë shok, kështu amon loja ki po që bojnë? Ore, ata që luajnë për të njëjtin ekip edhe kanë inat njëri me tjetrin. Po da, na se kena Po dhe në futboll me zemër. Konkurenca e fort të jep motivim. Po do, na nuk e kena Po këta- menu shumë që të sen, se në futboll, kur jam konë kundër vllaut tem, shpirtin jena munu m'ja marrë një Edhe unë më me vllavin ku Edhe duj tenis. pse- Neve na ka nxjerr pi hotelit. Na kanë nxjerr pi hotelit, ka thonë mo u kryt se s'guxoni mo me lujt shkum pushim bashkë hygi. Lushmi tenis edhe ku fitoj kjo në bërtit që i thajsha raketat. Dy ditë s'po taron veti, tëra se erdha i hotelit, tha mos guxoni ju dy me lujt. Para me dojnë, a mbrojmë hashmi darë, keshëm, hajgor. Shpirti do kemi më dalë. Qashtu i na rrit, vlla, t'ja thoni fjalë të mirë të bukur, na shqiptarët jena, çdo sen e kena tepër. Çdo emocion, qysh e thati se Çdo emocion e përjetojmë po. Po, e te këta tre, çdo emocion, Higi, çdo emocion e përjetojna fort, kjo që shteti, çdo emocion e kena tepër. jo, te thot ndryshe, atë fjalën se tha. Jo, jo, Jena unë tha, popull- jena, jemi sanguin. Sanguin, çfarë? Pra, çdo çdo lloj emocioni e përjetojmë shumë. Sangu çka? Në ndryshim nga popujt të tjerë që janë shumë më të ftohtë edhe shumë më praktik. Sa do të më ta shty ty në kry? Ne jemi emocional si popull. Nuk jemi të ftohtë, nuk jemi cinik. E, Po ama emocional, me kanë emocional s'duhet me të bë me harru a, vetveten. a o reagimi tënve qysh oshtën ata ta, ta vendos publika? A mo publiku, a se janë të liftu për çmim, vallaj unë jap dorën. Se A di qysh, Për Ludo, mu edhe që pse të na, mrena. edhe pse na të luftu për çmim, edhe pse i patëm këto debate me Elionën edhe Valdrini e pse i ke, as Toni nuk ke i nata, as thjesht do me thonë të shkëmby menime, apo den, e për qëta mu nuk më pëlqen, pa marrë parasysh sa të them diçka, Yes. na krejt e dina impak. A den, jena lojtar, a jena den që të pikë, jena lojtar të fort me logjik, gjithë të cilë e din që na të bo. Po. Jena lojtar Yes, të fort me logjik. 100%. Jena shumë lojtar të fort. Kush është që të, E, nëse s'je kone E, ki ke kuptu. cigare? a mo lëdrim, Je kon. lëdrim. Nëse. Je kon. Nuk rrin, nuk rrin Jo, ty, Cigaret se bar? nuk rrin ty sot me lënë njeri Cigaret pa bar? pas interes. Lodo, a e din që një sen, që se kena fol kur, për shembull, e, në fillim, Bëjmë, bën unë s'ju jap më veç krejt të bëjmë banor ato që që to, s'ka. krejt banor që to, ma kam bo që Shumë këto më do të Ke dhënë të përdorur drejt. Si budall. është i përdorur, Si- E përdorur më. Jo, si budall, s'po di ç'me thonë, që s'din, unë veç ha ha hi hi. Si na zgjat kanë Po, më kanë bo në asgjo. Jo, kurrën. Edhe i kom thonë, i kom thonë Klodit edhe kujna, Klodit edhe Lionës, atë kujtohet ku ta kom bo lej se po kam qef që po marrin lojtarët naiv. Po. Që menojshin që s'po di ose kështu. Jo, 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 strategji e fortë. Apo den për me nënvlerësu, Gjithmonë po, fiton. të Gjithë se cili e Kur ka të dit. ndërsojnë lët- njerëzit. Edhe jetën jashtë. Nejse, veç shumë sene kanë Agala, si do që kanë t'jetë. dalë. Dalin se ju ka pështu juve, që ju duhet me thonë që avantazh se e ka bo vllavi i madh, ja u ka qenë juve treve O, si. ani Ludo, qaj avantazh që e ka bo vllai i madh edhe Ludo po e thot që shtu, nuk ja prishim Ludo skur. Jo, po unë e veç i thash se edhe jashtë ishin A më lëndrim, veç një sekund, veç, unë e kisha pas qef veç me kry një bisedë edhe masanej mundë me vazhdu me Po, debat. më në qëtu jo na. Hajde pra. Ani, Që se jashtë, veç si ndrejt që fluk. a je tu dalë me pi cigare? A mo mu se një vetën keq. Ash, O Ludo, normal se qëre, kur më rrinë në pikë që e kini raport me dikon, Pse për një vetën normal keq? se ndihesh keq. A ban me pyet vetën Po, pse? a dim pse, se unë e këta dy, unë me një reagim gabushëm, e kum pru vetën me dyshu në një raport shoqënor që ku kriju mrena 3 mujve, normal që ndina keq. Që e kum lo, e kum pru veten Po, po, një pikë po dhe këta që du- me dyshu Fal, fal. në krejt senet që i Po kum dhe lone këta, deri edhe këta duhet me mendu se qysh pas mi, sot, edhe veç një qysh pas mi nejt 3 muj me një raport shoqnore me Elionën e me pëlqime, s'pëlqime, e tu konë me, tu konë të kuptu në logjik se veç njani mundet me fitu çmimin. Këtin me voni, ka rashë toni, po vjen shumë keq. Nuk që ty veç gabim. A jeti dakord qëtu? A janë të tret? Të tre. Sa e the me përqindje? A mund është se cili ka Të tre. 33%? Por, ë, vlen kush e ka pas të pastër. E bravo. E, unë se kum pas të pas. Nuk e di. Jo, ne zemrës ta kemi hapo, Eli. Ne po flasim me çfarë ka ndodhur. Se askush nuk e di qa, qa ke ti në tru, ose qa ka mund tru, Edhe apo unë qa po. ka mund zemër. Vetëm goja Kjo ndodh kemi. edhe jashtë, o Elio. Veprimet, mimikën, Ti e re. gestikulacioni, gjuhën e trupit. Ti e re. Kaq. Ti, kjo do dhe jashtë. Kush e ka pas pastër, kush e ka pas qëllimin e keq, dhe mas mram ti këtë e kuptojna. Po qofë se ti një vetën keq, po vjen keq, ty të dhim të dikun. Mua është më dhim fakti që dyshok, dyshojnë në shoqni. Që Po mirë, ti Eli, Ukraina vërtet ke e menduar që të shkosh në finale me çunat edhe të vazhdoni me shoqëri? Unë vetë sa i thash Ludos. Kjo ka une- mendu. Unë nuk e kum pas kur synimin më kap me njënin ose me tjetrin. A di Unë çka ka këtu debatet këta? Që i kum pas me Klodin, i kum pas shumë reale, janë kriju për një me për keq kuptime, edhe nuk mendoj që k- nuk e di do me A di thonë, çka mu edhe po më habit fakti që me dyshu edhe në pëlqime, në sene do me thonë, nuk e di me sh- e, ndodhi një rast e thash se me dyshu në krejt sene që ka ndodhur deri sot, mu nuk më duket e arsyeshme, mas pare, se unë nuk e bëj këto. Unë në momentin që jam shpall finaliste Hygi, normal që jam di edhe keq, për.